E ku po pastrohesh ti, si po thu? Qëtu, këtë ka Qatë? po. Së flane? Edhe vetë që të flaj. Na. Se s'ko ke ma shumë dezentine në se po balkonin. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në fshatin Lobovec, komuna Skënderaj, kemi ardhur me e vizitu një familje, dy vëllezër të më shumë që jetojnë vetëm. Po shkojmë na pjap nderën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po ndihmojmë dhe po shpresojmë që s'kemi me harru e me i dalë në ndihmë sa herë që kanë nevojë. Hajde. Pasan hilafit. Qysh je? Po dobre. Qysh po kalon? Hajzer apo? Po hajzer në. Sa vjet i ki? Ha? Sa vjet? 65 në lindën. 65-ën. Po. Do me thonë, sa i paske? 55. Po. Me kanë jeton këtu Hajzer? Veç me qëtë vllau. Veç me vllau. As gra s'keni? Jo, s'jeni martu. Jo. Edhe qysh po jeton Hajzer? A që Herë ko, herë ko, që është dhe më të. A po del kësh mi vizitu a mi nimu diçka? Po çka? Mi nimu, e nimon dikush? Vallahi që po të kallëzoj. Se unë nejta me një Dimitrovicë i kerr, e ma kish pagu bukën ai një i Prekozit edhe Asmani. Po ha dy veta kanë pagu bukën për një muj ditë, e nere o rrit. Po. Se sociali i vogël pasha Zotin Sa e merr social? Marr ma shumë si marr. A e merr në ditë ka 70-a? 70? Në që në marr 70, ky s'merr hiç. S'merr kurgjo. Se unë po të kallzoj të ve kalon me të mirë se ka nejt gratë një muj ditë në volan. E pak vëlla ka. Gjatë luftës, a? Po, e, ky shet elemenka. Ble. Po. Par di thash o burr më shko se s'po fiton e ti kurgjë se më mashtrojnë Zoti vrap. Nuk e hapin hakun sa duhet. Po. Se unë për vete ti bën kisha mujt me mashtru njerin. Se gjynah bre? Po. A Zoti ka me o me mora ti kush vol po Dinja tash a ke po e bo dyftër burr. Se ko gole që merr një qofë e rështin e rrene e mashtrën e që tu na kanë lënë një mropa. E këtë shtëpi që sa jeni këtu të najtë? Jo, prej para lufta nes. Prej para luftës. Po, mo si kanë ndërru kulmi as ku gjë heq. Po të tham dhe, e që kjo është e reja e këtij vllautit. A jeni me komunë Skënderajt, apo? Po. A këni bona kërkesë në komunë për shtëpia, për diçka? E ko dhe më së më thonë sallonin në, do më thonë një një për të thënë, që tina shtëpia tina më e mirë se e jemja, se ke ko blokat të din more, jemja i ko për dhe trap. Po. E për që ata kjo ka kërsit ka lu që të thashë. E për çka keni nevojë ma shumë, Hajzer? Po, unë kisha lut për të kënë qilë, s'po du ma maru këto heq. E kisha lut që shtë, Po. ju, thuj të një e në konë, palo e cenë ma ke se aj, që të ka të në kërkër si kesh. Dhe thash rejtë, ko plak emën, thash, kjo e thaj telefon, thash se që shëta në kanë, tha pata në mjung se lau. Ka dhe që të qaj njëri shkëni. Po. Se unë që të një muj dhe të këm lajmërue, një shqipul të, nuk e narë. Po. Vëllëm vete e shqipul, tha në se, e këma unë e qysht, zatetën i atë vejtesh, e është adresë nëse Ramoni, pa dhe që kom. Po. E qysh për bani për ushqim? Për pos, që hanin Mitrovica, po? Mitrovica. Këto a hanin e hanin, diçka. Ky vllau ma bje kur ka qërë, pa që është pasëll, Nëse e ka dhe me hami, ka tana kë me frezë me krejt, edhe ka bole e krejt, e prom bile straje ku qitë ata ujtë e vlo, të shpëteme se që hajde, A hajde, banjë s'ki e qa? Jo, është pjesë, se i ka kapoka, edhe është pjesë. Hajde. Që të shi ka kapoka, qëre, ti me heqë. E qëre, këtë mu ka kollë, a ne qëre, të u kolla peshe, ju shu pa testi i nxit. E ku po pastrohesh ti, si po thu? Qëtu, këtë ka Qatë? kokë. Atje është, po është kap, a dhe shpërit të s'më qili. Na. E, Po tham kjo, të s'ta marrë mena e katastrofë. Që të Edhe do kjo dera që më ka prit brova krejtë. Shko më ndët me aci të butë. Hajzer, që të e bani gjumin, a? Se në nuk të rraj, që të drutjen, e bicikleta ti lodh për male që të, Që të flane? edhe vetë që të flaj. Na. Se s'ko ke ma shumë dezentine në se po balkonin. Po. Edhe ke pa dukën e sen qa dukën, as më në mshef edhe as më me mangoj. E kene se asolla, të shtu i lodh që ma të qoj, vjen ai sen ku ti pa lodh që të, e shishe të ujtë, që të janë, po ti bestraj në kum po mënoj që mi ka fort. E që ka së të punën punën edhe. Po. E. E nëse kafturi, Kafturi me pasit. Të trushe dhe shi. E, Po më ka shue. Në 40 herë ku pas ble që pa del, i prenën për bajram pa vitra, e ku mo që të shpëret. Me Po vitra. më ka prish. Na, Dhe jam bë që dimin aja. E të ka zë me këtë lonja. Zoti një moftë. Veç- Ma shumë ti po kujdesesh për to, a? Po dhe se këto e ka lëmë me të metna, kanë dhe shkijet, Po, gjatë luftës. e të të tash që shtojnë, ja kanë humbë vetëdijen. Na, Zoti një moftë, Hazar. Hajde, a dolëm pak për jashtë, shiko? E, po, e, të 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 A mund qëto me qelë? Pa ca Hazar? Po, atë që, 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 Zehe, zehe, zehe. Jo, të uat janë të. Po, që dy vena të ka kanë ka 200. Ja, ja. 300 euro i keni 300, po. prej mërgimtarëve janë. Po, 300 mire kite. Po. Rrit. Edhe me hongër me piju kina ble. Ane. E inshallah, Hazar tash kanë me po njerëz videon e kanë me nimu me emër të Zotit. A? E shohin njerëzit Po. e kanë me dalë me nimu. Që kjo që po do këtë tash as më e bëj, të ta shkojë, po kjo, unë po të tham e ka shumë të madhe. Zoti i nimoft. E. Hajde dhe do ushqim ja u kena ble, merë është në mena. Po më shi. Mbrana dy të jonë këto më pak veç ato unë që mbrana apo para. Ai del, edhe ti del veç ai del më shumë, ai del veç kanë ai. Meram, se ka një sa i paradit më harum një, se në tërë po kjo vllau se la i bële, tha po ta di që të, dhe për shtëpiza që kjo. E në ato ne nuk qelet më s'fal të edhe së po punë, në ato ne shpërti që është, të ka të a den shpëreti. Sa e ka pak, vetë ka po ka ke po. Ma shumë s'ka. E. Para, si të rështë të ledha. Që ta të ka u që të flenë. Ka dhua televizor se punojnë, qaj ka së përë hallë këmi ka më zibi në këtë kumple, ka së përë përë kës punon, kës punon, dhe të me gjumi në pesh. Ka dhua deja se i bravës me ka përshket, dhe të mja ti shkonë, sa mos me i qatë, të valloj në të përjashtë qesit. Se që e ka prish bravë, ka më. Dhe pore ku pas dhe, po, e mbua ke po shkërtavina. E mas me shpia, e mas e të kallëzova.